Mësim dhënës në zonës dhe banor të shumë të fshatit Galic të Ushtris nuk u mërzitën së prituri për më shumë se 2 orë. Kryetarin e kuvendit Kadri Veseli që të bëjë zbulimin e bustit të Azem Galicës pikrisht në shkollën që mban emrin e ti. Duke u kërkuar falje për vonesën për shkak të seancës së kuvendit, Veseli u shpreh se Azem Galica ishte frymëzim për të qysh kur ishte fëmijë. Paralajmëroi shtatorët të Galicës së shpejti në Vushtrri, por edhe në Mitrovice, Prishtinë. Si Azem Bejt Galica, ashtu edhe si Adem Jashari, kanë dhënë shumë për këtë tokë. Mos harroni këtë, mbani vendin e juaj të shejtë edhe punoni për të. Gjithjetë bani fanatik e venit juj, mos e lejane askën t'ja fynë. Azem Bejt Galica do t'jetë shumë shpejt në qender të Vushtris me një shtatore. Azem Bejt Galica do t'jetë shumë shpejt, u vënu kryetari i joni komunës të Mitrovicës, do t'me qenë Mitrovicë shumë shpejt me një shtatore. Azem Bejt Galica do t'jetë anë e këndë Kosovës e veçanërisht shumë shpejt në Prishtinë me shtatore në vetë. Dijem i lumë për sotë. Në këtë ditë të madhe feste për banorët të rrethit tonë, por edhe për komunën e Vushtrisë dhe Megjerë, që jemi bashkë për të kujtuar dhe përjetuar një ngjarje me rëndësi. Në zbulimin e bustit të Azem Galicës u pa edhe kryetari Mitrovicës Agim Bahtiri dhe përfaqësues të komunës së Vushtrisë, por jo edhe kryetari i kësaj komune. U shfaq edhe një program i nxënësve të shkollës Azem Bejta në Galicë. Po ti je, xhaxha? Kush je? Jam Azem Bejta. Po t'i ko kem besa jemen, që t'po t'alon shumë dvogën. Lumja unë kom po e shoh.